Mos kërcënoni dhe as mos ulmoni media në këtë prag zgjedhjesh. Ky është mesazhi që përçojnë dy komisionerët e Komisionit të Helsinkit, Chris Smith dhe Robert Aderholt, përmes një deklarate përshtyp. Dy komisionerët i bëjnë thirrje politikës për zhvillimin e një procesi zgjedhor transparent dhe kërkojnë monitorim të rrept nga ndërkombëtarët. Përfaqësuesit e Komisionit të Helsinkit pohojnë me shqetësim se kanë vërejtur tendenca për presion ndaj qytetarëve dhe medias në Shqipëri. Populli i Shqipërisë meriton një mundësi të ndershme për të zgjedhur një qeverisje vendore të përgjeshme dhe të ndershme, çka është shitike për ta ndihmuar atë që të arrijë aspiratat për prosperitetin, si dhe vendosjen e shtetit ligjor. Qytetarëve shqiptar i duhet bërë mundë që të kenë besim se po marrin pjesë në një proces zgjedhor transparent, pa intimidime, kërcënime apo sulme ndaj kandidatëve, mediave, zyrtarëve të zgjedhjeve apo votuesve. Fatkeqësisht, të gjitha këto janë shqetësime aktuale në Shqipëri. Dhe ne shpresojmë se këto zgjedhje do të vëzhgojnë rreptësisht nga komuniteti ndërkombëtar, sidomos nga ASBE-ja dhe nga vetë grupet e brendshme shqiptare. Këto janë zgjedhjet e para vendore ku do të votohet sipas ndarjes së re administrative për 61 bashki në vend.